Mirë mbrëma të gjithëve, mirë se keni ardhur. Ju ftoj që të ngrihemi në këmbë, të afrohemi. Edhe ta nisim shërbesën me këngën në numër 36, Rriz gjuar me fund natës. E shoh që disa janë për gjumësh. 36. Rriz gjuar me Oh,
Ok? Shumë mirë, 92. Yeah.
Letë lutëm e për ofertat. Zoti dashur, faleminderit për këtë mbrëmje. Faleminderit Perëndi për bekimin, për të qenë në shtëpinë tënde. Faleminderit Perëndi për privilegjin për të adhuruar së bashku, për të kënduar emrin tënd, o Perëndi, për të cilë britma gëzimi drejtë, drejt kalas së shpëtimit tonë. Faleminderit Perëndi që kemi privilegjin të dëgjojmë në këto çaste në vijim fjalën tënde teksa predikohet. Lutem Perëndi që zemrat e gjithë secilit prej nesh të jenë të hapura, të jenë një tokë e butë e gatshme për të punuar, që fjala jote të mbjelli një ndryshim në jetën tonë. Lutem Perëndi që ti ta marrësh gjithë nderin dhe lavdin nga ky takim, në emrin e Jezusit të lutem. Amen. Amen. Mirë për të mos humbur kohë, bëni gati për të kaluar të fjale e Zotit. Mi që u shpërndat pak në përkisë, se në këtimi që në ullur gjithë nga fundit, a që një pamje për qeshur, se dhja keni parë në njerë, rrisat e parë ishin bosh në kishë, dy rrisat e fundit dhe diqarë, që një tre kate ata këshin vënë stola mbrapa, me shkallë këshu, dhe ishin ullë gjithë nga fundi, kjo përësish. Amerika në pas një thënje, se dhja është gjithmonë e vërtet, por ka që një thënje që thoshte, kështë, mos e mërë një personale, se mund ju më kjeri të kjeri të zotin mirë, por ata që ullën nga fundi, ori ku është për humor, për ullës, se u qëri, ta që ullën nga fundi janë të kryshterë që po rëshkasin, gjo, ta e ndo njerës dhe e vërtet, një? Ori ku shpërton për Jelenës aty. Kushtë njerës që ka dhe nga ta që janë një ashtë parë. Ja, dhe ashtë parë. Ja, e kanë. Ka dhe nga ta që si janë parë, që letë përqëndrojemi, letë të bëri gati për të marrë bekimet e Perëndisë, sepse është një temë shumë interesante, dhe do ta shohim më pas, dërsa është mërkurë është dita jonë që dhe lutemi, dhe ka të bëjmë fakt me potencialin tonë, si njerës, qëfar mund të arrim këtë jetë, dhe ku do që lexon, ku do që shikon jetë njerëzish, shikon jetë her pasere të dështuara, të cilët mund të arrinin potencialin më të lartë njetë në tyre, apo jo, por heqin dorë dhe nuk e arrin atë. Sikur se ka raste kur arrin dhe potencialin, fatkesisht, a që themi gjithmonë që është e frikshme, dhe kur i bënd sa gjërat mirë, mund t'i bësh jashtë planit dhe vullnetit Perëndis. Ma gjithë se interesante janë ekstreme. Mund edhe mos t'arri çfarë potencialin tënë, dhe ma gjithë që atë dështimin jetë, kur Zotit t'a dhënë kaj shumë, u e di unë që ashtë ajo që ti ke ose unë, por se cilit Perëndia i ka dhënë t'i qka. Dhe tjetra dhe njerë mund të arri gjithë shka, t'i shpalosës gjithë talentet e tua, dhe ju e dini shumë mirë se sa talente ka kjo botë, të mrekullueshme në fushat ndryshme, dhe në fund, mos jesh në planin e Zotit. Edhe kjo është shumë e frikshme. Megjithatë, në hyrje, po mendoja, nuk e të dija jemi si unë, tani gjithë njerëzit imaginojnë nga pak. Imaginoni jo. Disa e kanë imaginatën e ullët, apo disa e kanë të lartë, disa e kanë të shfrenuar fare. Imaginata është interesante, por jo gjithë shka që mund shkruajnë Bibël, është shkruar. Dhe së e kuptoni, Biblia ka shumë histori, apo Biblia ka shumë situata që disa janë trajtuar gjatë, keni parë historitë caktuara. Disa janë trajtuar më shkurt. Dhe po të ishte për mendjen tonë do zgjidhim si donin ne, apo jo, si do na pëlqente ne kjo histori të hidhnim. Dhe di që ka disa vajza gra kanë pas mbajtur ditar, nuk e di burra ka, dhe tani sigur jo ka që mbajnë ditar. Po burra mbajnë çik ditar më kështu, më serioz, në lidhje me punën, apo jo. Gratë mbajnë edhe për 6-6-20 dita. Filoj shi, filoj atë qaj. Por, ne mund shkruhemi, ne mund shkruhemi që të donim, apo jo, por Perëndia ka një plan pëse ka vënë ato gjëra që ka vënë në fjallën e ti. Dhe, në imaginatën tonë, gjithë nga ka ndodhur në njerë të mendojmë, shumë kemi menduar historinë Adamit dhe Evës, si ndodhi, që ndodhi, por nuk e tja kemi menduar më pas pasojave të mëkatit, që atë debati mund kemë pasur e ta përshumë. Këtë me ndu në njerë. Po
mos fillojm tani imagjinatën, po çfarë do thoshim atë? Sidomos Adami, se zakonisht gratë nxisin, jo dhe punë ta, as edhe punë ta ndos, po ndonjëherë kur gratë ishte piqë me vetën. Marë, nëra jo është aludushme, por faktikisht përëndia Adamit e dhe atë të tyrën. Por i vira është debatit mbrapa, që ti që ka thënë Adami, apo jo? Si më zitët, që në bërë, si së mjaftoja që kishim, se dhe gratë në natyra në dohë shtatë gjithemi lakitarë, nga një nga emocionet, dhe i kanë që mund fuqishme. Jo, dhe ata janë tash. Nga emocionet janë nga një herë, është që ndë i sërmën pak thurë. Kur t'ja mësim dhe i gruat, ta ndryshoj atë shenjë. Tani po imaginojmë, brapo. Dhe imaginata është që ne mund mendonim gjithë shka që do ishte shkruar, po shi ku shkon imaginata. Që qarë menduan ata kur i të vishë fëmija i parë, për shumë. Që ose pa në mëndë, Kaini, Vrau, Abelin. Dhe gjithë shka prap ndodhi pse? Për shka këtë mëkatit që u bë në kokësht. Në fund fare ishte mëkati i të dy prindërve. Për atë që bënë. Dhe, prandaj them, ne mund t'imaginojmë shumë, kam shkuar këtur Noeu, edhe Noeu ne kemi menduar, shumë erë flasë me njerës. Nuk e dija u ka ndodhur të mendoni dhe njerë, si rinte Noeu me familje brënda me kafshët, se Biblia thot që kështu ndodhi, Noeu dhe familja e ti, apo jo, u futën në arë, i besuan Perëndis, si rinin kafshët aty, gjithmonë është temë interesante për ta menduar, apo jo për të imaginuar, gjitha do kafshë janë futër, luani, tigre, elefanti, pula, gjeli e merath. Dhe prap, mund t'imaginoshe, për Perëndia ka vën, ajë sa ka vën aty. Unë kam qenë gjithmonë dhe atë historinë Abrahamit me Sarën, nuk diskutohet për situatet që i ndodhi me Isakun dhe Ishmaelin, që e lindi para. Imagino debatet, po vetëm the që t'lindim një fëmi, mund t'kem për diskutimet të tyre, se nuk ishte një surreale. Në fakt, po flisja këtë javë me disa njerës, po flisim për Biblën, janë një grup nga shkolla e mesme dhe kanë filluar e lidhur për shkruajnë që kujtimet dhe sera mua beti duke diskutuar veçmas me disa thoshin Biblia, disa për tyre mendoni këshu Biblia është një nga librat e parë filozofik dhe është në fakt është filozofik, është shëqëror, është libri Perëndis por, thoshin qika të historit dhe njerë janë si prallë dhe faktikisht ne po të shohim edhe jetën i thash dikujt prallëna duke edhe qelja një lule sa rrim presim por e kemi parë, dhe ne si njerëz jemi krijuar mos i shohim gjitha kur duam dhe si duam. Faktikisht, kjo është realitet. Ne nuk i shohim dot gjitha ato që duam kur duam. Në njëherë dhe s'na vin ato që na duket sikur do na vin. Dhe është i libër ku hyn faktori besim. Patjetër. Por edhe me Abrahamin dhe Sarën, prandaj tash ndonjëherë imagjinata, s'po them tani të bëjmë humor dhe tallemi, ndonjëherë dhe bëjmë shaka, por imagjinata duhet na bëjë të mendojmë që ishin familje reale, apo jo? Duhet na bëjmë mendojmë që ose nuk shohim veten tonë mirë, si jemi ne, si sillemi ne, pa pasur sprovat dhe traumat e tyre. Se ndonjëherë mund të flasim, mund të themi ç'të duam, por pa pasur sprovat dhe traumat e tyre ndonjëherë, sulmin e madh që patën, burgosit, vrasit, kemi folur për apostujt, ta imagjinojmë një herë si do silleshim ne. Për Abrahamin dhe Sarën patën situata që patën me Ismaelin, me Isakun, do thua që po vete kërkuar në katën të Ismaeli, po të Isaku ja dha Perëndia prap i qoj në sprov, dhe ti prap i imaginon, si u sola i baba, apo jo, si u sola i baba, ndaj Perëndis, dhe Zoti jep aq, sa na jep, për të mësuar, për të kuptuar, por ama bekimi madhë është kur ne edhe meditojmë, dhe shojmë me syrin tonë njërzor, dhe Biblia nuk është me një libër prallë, është një libër real, situata shjetën, ose dhe rasti kur Sara përfundoi tek mbreti i Egjiptit. Bën prap shaka aty Abrahami u mbroi thash motra ime ishte gjysmë motër, nuk gënjeu, vërtet nuk gënjeu. Por Sara përfundoi se të sigurisht për mundur shumë, për atë shakan që tha kështu e kanë gjysmë motër shfuton dhe kokën Abrahami. Po Sara përfundoi te shtëpia e faraonit. Çfarë ndodh aty? Imagjinoj, nëse kjo ishte vetëm për imagjinatë, ne mund të diskutojmë akoma më shumë. Por ideja është kur vim të një kronikave dhe është ditë ku ne edhe do lutemi dhe do shohim një lutje që ka të bëjë me potencialin ton në këtë jetë që në fakt thamë edhe të jetë maksimal. Pa Perëndin është zero në fund, thot Biblia. Pa planin dhe vullnetin e Perëndis. Pa qënë një plan që na afron me Zotin ta dua më shumë.
pa qenë një plan që realizohet në jetën tonë dhe na afron me njerëzit për t'i dashur ata më shumë. Se në fund fare do të madhet gjithçka që bëjmë për Perëndin në ligjin e dashurisë, për çfarë bëjmë atë që bëjmë, atë të mirën që bëjmë. Dhe kur vim te një kronikave, nëse mund shkojmë te një kronikave, bëra këtë hyrje sepse aty në fakt dy vargje janë. Disa prej jush mund t'i keni parë, mund t'i keni studiuar. Unë mbajmënd për herë të parë që kam dëgjuar këtë. Kemi qenë në një takim në Durrës për një planifikim kalendari me pastor Davidin dhe për herë të parë kam parë këto dy vargje. Dhe këtë lutje që është lutja e Jabecit. Ta vim dhe pamin, që ka lidhje me vargun. Dhe një kronikave edhe njëherë kemi përmendur herë pas here, është një nga ato libra që ka shumë emra. I vetmi rast kur mund t'i hysh fuqishëm atij libri, kur është? Se ndihmova, është një libër që ka shumë emra, i vetmi rast kur mund t'i hysh fuqishëm atij libri është I Birrada në planin e Biblës. Si si? I Birrada, edhe kjo përgjigje e mirë. Tjetër. Kur kërkon emër? A pra kur kërkon emër për shumë, apo një emër për vllajin, për çunin, për gocën. Ka të përgjigjë kjo, por janë shumë emra aty. Mund t'i lexosh, mund t'i lodhësh, jepet vetë kuptimi i tyre, sidomos në dhjetën e vjetër, po të shohim, po edhe në tre. Edhe ne sot kemi dëshirë që emri të ketë një lloj kuptimi. Kemi dëshirë që emri të ketë një lloj kuptimi. Dhe në Bibël her pas here, kuptimi lidhet drejt për drejt dhe me jetën e personit. Dhe janë shumë emra që përmenden, janë shumë emra që diskutohen. Po thua shpesh ajo thonja i lindi ky i cili vdiq këtë moshë dhe i lindi ky tjetri dhe çosha i lindi ky i vdiq ky janë gjithë ato gjenealogjit që jep fjalë Perëndisë dhe ishin të rëndësishme për kohën që flasin, por nuk jep shumë regjistrime për këto emra. Tani ka disa emra që ka histori në Bibël në kapituj të ndryshëm. Por pjesa më e madhe këtu diskutohet këti i lindi ky, pastaj këti i lindi ky dhe vdiq të moshë, pastaj këti tjetri dhe shumë e radh. Mos lodhemi. Por, kur vim tek Jabeci, që janë vetëm dy vargje, gjo, historia Jabeci, ku ta shohim në Bibël, dy vargje ka. Nuk gjetë më shumë. Fillon vargu 9, mbaron vargu 10, dhe, e të qarë, në bjullet gjithë, historia. E pjesa tjetër, qa është pasaj, për ne, është imaginat, qa mund të këtë ndodhur. Dhe imaginat, në fakt, është mirë, dhe normalisht, sidomos kur duam, studiojmë fjalën e Zotit, tjetë në linjë me atë që thotë fjala e Perëndisë që do të shohim dhe nga ato dy vargje tjetës Jabecit, cilat janë shumë të shkurtër, por kanë një domethënie, sidomos kur lidh me gjithë Biblën, goxha të madhe. Që e shohim një kronikave kapitulli 4, për ty tani ke kjo pjesë, një kronikave kapitulli 4, vargjet 9 dhe 10. Kush do të lexojë ke një kronikave? Po Silva, ti hapim në faqen 410. Një kronikave, kapitulli 4, vargjet 9 dhe 10. Jabecin e nderoni për të të vjetërin, e ama i shtë për me ndër Jabec, sepse poshte e linda me nendje. Jabecin kërkoj ndrimën e Perëndis të Israelit duke thënë, o, si kur të më bekoje dhe zjeroje kutit e mi, dhe dura jote të ishte me mua dhe të më pamë dhe kajtiqa që të mosuar, dhe Perëndia i gata që ishte përtuar. Dy vargje. Gjithë jeta e Jabecit, kur ka marrë në fillim kish, mbrapa që fillova të njihen pak me libra, në anglisht kishte më shumë, pastor David dhe pastor Michael i ka pas parë një dy libra, lutja e Jabecit, në anglisht, dhe një të vogël kam lexuar më mbrapa, që mos gënjej, po ato që ishin sik më trash, nuk i kam lexuar dhe thosha, lutja e Jabecit, edhe kontrollon Bibël kush është Jabeci. Dhe shikon dhe një herë që Jabeci, çfarë? Dy vargje. Dhe me do të qa mund të ndërtosh nga jeta e ti. Nga nga tjetër, këto dy vargje janë, qa janë? Fjalla e Perëndisë. Këto dy vargje janë fjalla e Zotit, i cili nuk i ka vën pa qëllim. Në fakt, janë ashtë fuqishëm, po të shojmë me vëmëndje, më ndoni një studim dhe më thellë, po e di që është e mërkur, disa nga ju janë të lodur nga puna, edhe unë vetë, kam pas gëtë qatë ditë zënë, dhe shmirë majnë thejbin një, të këtyre dy vargjeve, dhe mënyrën se si mund të arrim jo vetëm potencialin tonë, thamë, apo jo, ka shumë njerëz të botë që arrin potencialin, shumë fakt, vështirëse të jenë shumë po ka goxha, por edhe bekimet e Perëndisë në atë që bëjmë. Nuk është jeta vetëm potencial, thotë fjala e Zotit, dhe njerë, dhe s'ka plan të Perëndisë.
Dhe prandaj jemi mbledhur që do Zotit kemi atë dëshirë që jo vetëm t'ja dalim, arrim maksimumin tonë në këtë jetë kaq shkurtër, por dhe t'jemi në planin dhe vullnetin e Perëndisë. Dhe kur vim tek pika e parë, siç e kemi aty Jabeci, kishte pengesa për ka përcyer. E para që tek emri, kur thot nëna e tij e linda me dhëmbje. Tanë dim shumë histori në Bibël që kanë emra caktuar apo jo, personazhe dhe përmenda thash tregon ndonjëherë për jetën, mbase jeta e Jabecit do kishte shumë dhëmbje rrugës. Nuk e di, mbase nëna e tij pati vuajtje të mëdha kur e lindi, se kot nuk i vuri atë emër. Gjithashtu ndoshta diku thuaj ku po lexoja, ndoshta kishte vdekur burri. Çfarë si ka? Këto janë prap imagjinata. Një gjë është e sigurt që fjala e Perëndisë ka përmendur, e ka cituar që Jabeci kishte këtë emër. Kur thua Jabec, imagjino çfarë emër, ja? Thrasje, ku diun. Erik është emër, e di unë nga vjet, s'po i hyj tani, edhe di se ç'bën. Po është emër ka domethënien e vet, apo jo? Viktor, Ardë, Triumf, Fitore, gjithë mirat. E kështu me radhë, si ju gjithë emër të tani. Por, kur e thrisi Jabecin, dhe kjo është ajo pjesa reale e Biblës, bashkë është e mendja jote, e zemra jote, kur ti e thrisi Jabecin, është si kur i thoje në gjuhën ebraike, qarë? Linda me dhembje. Po ti, s'kemi ndo një emër tani, i lindur me dhembje, s'kemi. Po ndo një emër dhembëshuri, s'kemi për shumë, dashuri kemi. Emër femër, apo vuajtës, ka në emër vuajtës? Sose, qa? Sose, ja, jo i afrojë, sose. Ka qenë një sose që vinte në kish. Ka qenë një sose që vinte në kish. Po pra, thua që linda me dhembje, të regon shumë për jetën e Jabecit. Të regon shumë se që të kalon të ajetë. Në fakt, fjala e Perëndisë thotë që gjithë në mëkat, ne jemi në ato dhembje, të cilat vinë nga mëkati. Janë ato dhembje që na shkatrojnë fakt jetët tona personale njerë, të familjes, të kishës, po edhe gjithë shoqërisë. Dhe Jabeci kishte goxha rrugë përpara, imagjino tani që t'ia dilte ky, se po themi, prap nuk e di me këto po flisja, flisnim për pasaportat, mund ta kemi përmendur edhe tjetër. Jo po këto pasaporta, po secila ka vlerën e saj. Po në fund fare, ne jemi vënë aty ku na ka vënë Perëndia, fillimisht, pastaj lexojmë planin e Zotit. Dhe nuk do të thotë se je shqiptar, a ke një status caktuar, shoqëror, a çfarë ke, dhe Perëndia s'punon ka dot me ty. Apo duhet jesh pa tjetër diku dhe vetëm atje punon Zotit. Sepse me këtë ide, edhe Jabeci ishte i mbaruar. Lindi me dhembje. Dhe ishte një jetë diku, do dilte dhembja. Por Jabeci, që duhet bënte pa tjetër? Që t'ja dilte, që t'arrinte maksimumin e ti, si që shojmë pas të kvargu 10, dhe shkojmë tek pika e dytë, Jabeci, që bëri? Jo pa qëllim, thuhet, Jabeci kërkoi ndihmën e Perëndisë. Nuk e di, mund t'ja dilte vetë, e sa u kërkoj që t'ja dilte vetë, këmi foli për asa kohësh, por Jabeci kërkoi ndihmën e Perëndisë. Me gjithë pengesat e jetës, a i nuk luftoj një jetë zakonshme, si njerëzit e zakonshme, po donë të të bëndi një jetë me fuqinë e Perëndisë. Nësa i do ja dilte këti emri, në fakt. Dhe thot, e linda me dhembje. Shkojmë tek pika e dytë, vargu 10, ta kujtojmë edhe një herë, thot, Jabeci kërkoi ndihmën e Perëndisë së Izraelit duke thënë, o sikur të më bekoje dhe zjeroje kufijtë e mi. Dhe dora jote të ishte me mua dhe të më ruante nga e keqja që të mos vuaj. S'ka dashur që ishte. Kjo është nga lutjet, aman që mos vuaj. Edhe po për operacion, aman mos ta ndjej mos vuaj. Le të vijë keqja edhe kur vjen. Po të paktën mos vuaj. E kemi këtë apo jo? Është dëshirë mirë fakt. Dhe thotë, dhe Perëndia i tha atë që kishte kërkuar. Kemi disa nën pika aty, dhe thash, presoj që këto të mbeten me ne edhe më pas, nuk e di për ta studiuar, për të parë dimensionin e vërtet lutjes së Jabecit. Kur kujton lutjen shembull të Jezusit, nuk se ishte një lutje pa fund 2 orë, të themi çfarë po bënte. Pavarësisht se aty mund të imagjinojmë sa gjatë mund të jetë lutur Jezusi për një. Për një rrinte edhe gjatë. Por po jep thelbin e lutjes. A që thamë, ka lutje që Perëndia i ka regjistruar shumë gjata, por ka dhe lutje si kjo, që është kaq e shkurtër, o është kaq do me thënëse për dy vargje dhe qëfar triumfi si e dhe thamë.
njëtën e abecit. Dhe sfarja aty që ta lidhe me vargun 10, se thash nuk është se ka shumë fare për të komentuar në dy vargje, por i abecit thuhet te pika e parë ose nën pika e parë, kërkoi ndihmën e Perëndisë së Izraelit duke thënë. Që kur thua kërkoi ndihmën e Perëndisë së Izraelit, ne jemi aq zgjuar, kemi aq mend që shohim bota ecën dhe pandimin e Perëndisë në thonjza. Po harron që Perëndia na ka krijuar. Harron që Perëndia na mban. Gjithë gjërat me cilat ne ushqehemi dhe jetojmë i ka krijuar Zoti. Dhe harrojnë fakt këta njerëz, harrojnë që ne kemi nevojë për ndihmën e Perëndisë për t'ia dalë, jo vetëm për këtë jetë, që është kaq e shkurtër, kur shohim vetëm këto emra që shohim njerëz. Imagjinoni sa breza. Unë këtë shoh gjithmonë, që më vjen ndërmend kur lexojmë brezat, them sa breza ka ndërtuar jetën. Ja në brezion, apo edhe ne duam ta ndërtojmë, ta arrijmë diçka në fund. Po sa breza ka ndështuar pa Perëndinë. Jetë totalisht e humbur. Jetë e dështuar, nuk janë më dhe ne s'do jemi më një ditë. Por Jabeci kërkoi ndihmën e Perëndisë së Izraelit. Aty kemi 1 Korintasve kapitulli 15, nëse mund ta shohim të dy vargjet, vargjet 9 dhe 10. 1 Korintasve 15 vargjet 9 dhe 10. Tanë, 1 Korintasve 15 vargjet 9 dhe 10, në faqen 189, ka të bëjë dhe njërë me qëndrimin, apo jo? Dhe qëndrimi është thelbi i jetës krishtere, qëndrimi i zemrës. Po 1 Korintasve kapitulli 15 vargjet 9 edhe 10. S'ta që mi ka në shpisë. Sepse unë jam në i dobi e apostullë, që nuk jam i detë të qëmë apostullë, sepse e kam të gjithë të kishë në Perëndisë. Por, bandë i njëri të Perëndisë jam a i që jam, dhe i njëri ti të e mje nuk që i kotë madhje, jam munduar më shumë se gjithë të tjerë, jo më por njëri Perëndisë për mua. Kaqë, pra imagino, imagino, qëfar thotë pari, dhe e dim shumë mirë kush ishte Pali. E dim shumë mirë se çfarë potenciali arriti Pali. Kam ndarë mesazhin, nuk keni studiuar vetë arritjet e Pali të janë anice në jetën njerëzore. Ai ishte në majë, tani mund të bëhet edhe mbret ndoshta një ditë, nuk e di. Por kur Pali kuptoi sa i nevojshëm ishte Zoti në jetën e tij, kur Pali kuptoi se sa i vogël ishte ai, imagjino çfarë qëndrimi, ja? Imagjino se sa i mrekullueshëm është, dhe jo më kot Perëndia e përdori këtë njeri. Thotë, ja, unë e shoh veten time jo si më i madhi i tjerëve, jo si më i mençurit, jo si kur unë e di të gjitha, unë e shoh si më i vogli, ja, faktikisht ai mund të mos ishte më i vogli. Në sytë e Zotit, ai mund të ishte më i madhi. Po qëndrimi i zemrës tij, apo ajo që shikonte tek vetja, ishte unë për veten time kështu e konsideroj veten. Ai mund të ishte edhe një përullje e kod, do thoshim ne, po mos ishte në fjalën e Perëndisë. Gjithë mund bëjmë gajë kod, jo jemi të përullur, unë s'jam asgjë. Kjo është shkruar në fjalën e Zotit. Dhe imagjinon çfarë qëndrimi kishte Pali. Andaj them, kemi folur goxha këtë javë për fuqinë që mund të kemi me Zotin. Nuk është larg fuqia. E di ku është? Ku është? Është në zemrën tuaj, shumë afër. Është të dorëzojmë, shumë e lehtë, kemi shumë afër, por është kaq e vështirë. Ha që e vështirë për ta bërë. Dhe thash, si që dëshon dhe të jabeci, duke të gjurë më që lëmë të njëri tjetëri, duke të gjurë më që lëmë të bota, lërë e pastaj Perëndia që s'ka, s'kemi ku i fshihemi. Por shumë rëndësishme të kemi këtë qëndërim. Pra ndaj, jabeci në basi i kishtë të gjithë, o nuk e di, por jabeci kërkoj ndihmën e Perëndisë. Pali i kishtë të gjitha. Tham, jabeci mund të aludojnë, nuk din qëfar kishtë. Lindi me dhendi, ka që mu themi. Por Pali kishe gjitha dhe kërkoj ndihmën e Perëndisë. Prej hirit Zotit thot, edhe ajo që më shini mu, që mua që jam, e kam prej hirit ti. Dhe frikshme fakt sa herë marim ne, si njerëz ose duam të marim, lakdin tonë. Gjithë kjo e shemë, gjithë punë në fakt Perëndisë. A ne, mos friksohemi, ne bie mërë pasere, dhe të ngrijemi, dhe të ashojmë vete me tjetë e shëndrim. Dhe ja beci këtë bërë, shkoj të Zotit, tek pika e dytë, dhe një kronikave, ku jemi me që se keni shkruar dhe aty, Jabeci thot, që
që ta zgjasin pak varg, unë apo sepse janë të shkurtër. Por janë reale në fakt. Jo vetëm kërkojnë ndihmën e Perëndisë dhe Izraelit, por thot, oh, sikur të më bekoje. Dhe kjo është një lutje, thuhet aty te letra që keni e njeriu të uritur. Sa njerëz ka atje që janë ngopur, lakmi, por nuk ngopen prapë, vazhdojnë. Dhe që interesanta i vargu, Mateu kapitulli 5, vargu 6, vonë e kam kuptuar, se Biblia, dalin prapë, janë qikë thella, duhet studiuar me vëmëndje. Jo më kodë bota atje kur diskutuar dhe libur i burë, filozofik, po nuk të në kodajnë zemën. Dhe kur shikon Mateu 5, vargu 6, nëse mund të lezëri dikush, Mateu kapitulli 5, vargu 6, e di që e dim, por po Andi, sigur da dija që dhe rezonante. Jo për kejtë gjë, po kisha një kështu. Jam në rritë. Jo, jo. Për du. Jo ma ta që jam të rritur dhe të jetur për drejtësi, sepse ata do të ngopën. Jo ma ta që jam të rritur dhe të jetur për drejtësi, se ata do ngopën. Ata do, dhe ku, në fakt, do shtoja dhe vargu 3, por arrova ta shkruja të numri, sepse vargu 3 thot lumë skamësit në frymë, sepse tyre është mbretëria e qiellit. Dhe dim kush është skamës në frymë, për Biblën skamës në frymë është ai që e konsideron si palin frymën e vet bosh pa Zotin. Dhe fatkeqësisht, çfarë bëjmë? Mbushim shpirtin ose atë që kemi thënë, ndjenjat, emocionet, vullnetin, e mbushim shpirtin me gjëra, me lakmi që s'ngopet kurrë dhe prapë tani mbrapa më vinë mend ato fjalët e famshme të pastorëve të hershëm, mos të gjithmonë pastor Davidi, si ka pasur edhe tjerë që kanë thënë që don është diçka këtu që nuk e mbush dot me gjëra. Nuk do ngopet kurrë, nuk do mbushet. Dhe jo më kot vargu 3 thotë, lum ata që e konsiderojnë veten të varfër në frymë. Lum ata që duan bekimet e Perëndisë. Që prapë është për të çmendur këtë situatë këtë kohë që jetojnë, o duan ti masim, edhe unë veti fare ndonjë, o duan ti masim me bekime fizike, por faktikisht në njerë janë të dyja të mirë, apo jo? Edhe frymërorët dhe fizike, dhe Perëndia i përdor, po mos harrojmë frymërorët. Po flisja prapë me një dy shokë, dhe se si ra muhabeti, prapë, o, pastor, o, a muhabeti i privilegjeve, kur është privilegj i madh. Po prapë i shkruar prapë në shekullin e parë ishte kandidat për martir. Shekullin e parë. Nuk ishte prestigj erdhi pastori me kollar e zëm, s'ka zë pjesë ne përfaqësojmë Zotin. Po ishte tmerr. Dhe jo pastori, më jo çfarë pastori, po edhe besimtarët e thjesht strukeshin. Ama kishte një vend këtu, pra ishin varfër po them. Ishin të lënë pas dore, ishin të rrahur vetëm për shkrimet e pagë. Ishin të coptuar, ishin të ofenduar, ishin të poshtyrë, gjithë zezët. Qa bekime është kishin ata materiale atë? Dhe e them, thjesht për tapur sytë frimëror. Dhe ata prap, konsideronin vetën skamës frimë. Ata donin bekimet e Perëndisë. Si shpam pak djelën, donin ato bekime që në fund, ato qjellore do jenë të vetme që do marrin. Dhe së treti, basi thot pra kërkon ndihmën e Perëndisë ja beci, me që kemi vargje këtu mos ta luaj librin që der, thot si kur të më bekoje Zot, po mund të bëj gjithë shka këtë jetë, po mund të arri potencialin tim duke mësuar, apo jo, duke praktikuar, duke studiuar, duke i bërë gjitha, por jo, ja beci thot, me ato pak fjallë, një vargë kjo dhjetë, a si kur të më bekoje ti. Jo, vetëm bota, jo vetëm emri që nga atje, kuptimin njerëzor për themi. Por ishte bekim reali, Perëndis do jenë ndosha mund bëhemi shumë dhe një atje dhe të humbim bekimet e Perëndis. Dhe së treti, thot, dhe zjeroj kufit e mi. Ani, kjo fjalla, herën e parë, këta shku shkuam atje në Durrë, si bëm këtë takimin vjetor, që një, nuk e disa vjet ka dhe nëse një arroj vitet, se dhja kujton dhe njërë kështu bëtë. Para 2006, para 2006 se ingë pasër Davidi, s'kam faja, u përnë që disa vjetë, gati, mbi 15 pakëtën. Por pasër Davidi tha mua dhe pasër Majkut, që të bënim një këshu, tha amdimoni të bënim një qatër, tente. Ke parasur që tente, nuk e dita një kusha tente, do jetë dikue, mund të kete pasër Majkut, që do të e shamar. Dhe ideja ishte, fjalla në original, fjalla e parë që vjen,
se nuk është vetëm ajo, se ka dhe kuptimin tjetër që kemi dhe të përkthyer zero kufit. Fjala e parë ishin ato litarët, ke parasysh ato litarët që të rriqet tenda. Dhe normal ju e dini sa më madhe tenda është më fuqishëm dhe më gjatë litar. Tani kjo fjala dhe ne bëm një tend vogël. Kemi parasysh kur ju pastor Marko me atë tipin ota bën mirë. Shumë mirë ka, i vetëm se na shkoi kështu. Me javë, me vetë. Na shkoi me javë projekti, po fund kur mbaroi na shijoi, doli shumë bukur. Dhe kishim vënë një kështu tip tabakaje, kështu tip duket nëse më këto ti drasë ishte, dhe i gjande bukur e bumë atje. Por prap, kush është tepi? Mund bësh të duash nga këto, dhe ideja është, a i kërkujmë realisht Zotit, që të në i zjeroj kufit, dhe këmë fakt kemi tokë, dhe a flitë dhe për teritorë, i keta, apo jo, që vijen, ma në mandatë filmat në Amerika që në të në filmat e hershme, që vraponin kush e kap dhe, fakt, përëndia në kërkon që ne ta bëjmë këtë, por, qarë, kujdes, sepse kjo flet edhe njëherë ajo ai çeci vogël, kjo flet për një zjerim tham në Zotin. Kjo flet për një rritje në punën e Perëndisë. Kjo flet për një rritje në marrëdhënie njerëzore. Kjo flet çato qoftë ky zjerim i kufive, qoftë ishte edhe toksor. Në fund fare Perëndia i dha Izraelit çaj dha, tokën e premtuar fizike. Ka dhe toka vlerë në saj, por çaj kishte vlerë toka fizike. Për çfarë? Që ti je Për tempullin, për shumë, do vinin atë që quat shtëpia e Perëndisë, sepse në atë kohë aty do është akon. Ishte toke begat. Ishte vëndi ku do mblidhe i populli i Perëndisë. Ishte populli që do përdor dhe Zoti për cilë fjallën e ti dhe shpëtim tajnë. E kam fjallën, shikoni ka shumë bekime, personale, po e po njërëse, edhe një kemi thëmë, po nuk u bekuam frimrisht, personalisht, qëfar do shqim tjerët? Po ishte edhe për të bërë punën e Perëndisë. Ishte një zjerim, a kupton? Edhe për të rritur në Zotin. Ishte një zjerim ku diun toke, potenciali, por për t'i thënë lartë Perëndisë, për kuptuar kush është më i rëndësishmi dhe e dyta, për çem bekim edhe për të tjerë. Nuk mund të shkojmë dot vetë këto. Nuk bëhet fjalë Bibël. Qose ligjet mund vajan duaj Zotin, duaje të afër. Nuk e kulëvizën këto dyja. Ka planet saktuar që mund të flasim, por këto dyja nuk lëvizin dot. Por ti bashkuar një pastaj dashurin. Por te 2 Pjetri 3:18, un kisha gjetur edhe vargje tjera, ky vargu nuk e di, më vjen direkt kështu, është po rrituni në hirin dhe në njohjen e Zotit dhe shpëtimtarit ton, jo të dashur aty, po ato vonë tjetër, Jezu Krisht. Rrituni në hirin dhe në njohjen. Dhe Biblia na thot gjithashtu për Jezusin, i thash para një dy javësh duke trindë, Jezusi u rrit, apo jo, si ishte, në 7, se mos e nga trojë tani, sa rova, në urtësi, në dituri, pra në urtësi, në 7, në hirë, për para Perëndisë dhe për para njerëzve. Tani, a është rritë e kjo? A është një lojë zjerimi? Dhe këtë përna kërkom Perëndia, më tha, kur thot me pak fjallë atë zjero, ku fitemi nuk mund tjetë, po të rrimë gjymtuar në studimin e Biblës, ai mund tjetë qatë dhe zjerimi, mund tjetë zjerim që a o dharmishme, mund tjetë zjerim që i qa bëjun, mund tjetë gjithë shka që të duham ne, së mund tjetë kështu, kur e bekon Perëndia. Dhe kur tjetë lidhë me pjesën tjetër të Biblës, se fjera Perëndisë të katë mrekullueshme. Është një libër, si shto shkrimi, që nuk duhet marë gjitha veç. Se veç, mund themi si do gjithë bota, ja doli, është i Zoti ky, edhe arriti, po jo, ky po bën të planin e Perëndisë. Ajo që kërkoj ky ishte diçka pa tjetër e mirë. Si që dëshëm tek, edhe të vargjit pak në poshtë, por tek momenti 4, për të ecër pak, dhe dora jote të ishte me mua. Ani ka shumë vargje që mund të themi për dora jote, që mund të diskutonim, me gjitha të ideja është që kur themi dora jote tjetë me mua, ka idene fuqis, apo ka idene ndimës, ka idene forcës, ka idene që dora ime është e fort, ja keni marrë në njërë dorën fëmijës, ose ndë një që s'ka pas mundësi, ju ka ndodhë për ta ndimuar për shumë. Dora e Perëndisë është ajo që do si dhe vërtet bekime, që do zjasi nëse ne i bëjmë gjërat në fuqinë e ti. Unë vetë, si gjithë ju, se cili nga ne nuk mendonë se është top dhe i dobe fare. Dhe njerë dhe nga vjen këmendim, ndo njerë kur jemi si të rënuar, s'ka jam unë, s'bezgjë,
Por siç kemi thënë kalojmë në anën tjetër një ditë tjetër. Unë s'kam nevojë për ndihmë fare, unë të gjitha, unë di këtë, këtë, këtë. Jemi shumë kështu në ekstreme her pas here. Por ai po thot, kam nevojë për dorën e Perëndisë. Që ajo që do të bëj, të jetë në fuqinë, dhe po që jetë dora e Perëndisë, dihet që është plani i Zotit. Dhe ai faktikisht, mos harroj, ai po lutet këtë. Apo jo, ai po e kërkon, ai nuk thot e kam mund tani, ai thot Zot, dora jote të ishte me mua. Dhjatë në vjetër e lidhim shpesh fuqin që i dha Zoti besimtarve në mënyrë të erëpashershme kur bënin veprat më dha për të, ngushëshin me frymën e Perëndisë, sidomos të gjyqtarët, po edhe të Davidit të tjerë, por vini re veprat 11:21, një varg dhjata e re, ju zë lexoj. Hajde se pika 3 është e shkurtër pastaj, mos e tremni. Skaj. 11:21, kush e lexon? Veprat 11:21. Po, Rigu do me ikë, a lexove i sot? Jo. Po, nga që imi taku tre herë sot në dukët. Po, 11:21 ishi, ndërsa ata predikonë në ungjillin tani, po? Dhe të vjetë si të vjetë? Jo, jo, më farë, veprat 11:21. Dhe dora e Zotit ishte me ta, një numër i madh besoi në ungjillin e Zotit. Qa thot ai farë? Ka që thjesht farë, dhe s'po flasim për ungjillizimin. Por edhe nëse flasim për zjerimin e familjes Perëndisë, e kishës, njerëzit do besojnë, mund këtë një periudhë thatësire, mund këtë një periudhë refuzimi, mund këtë një periudhë sulmi, ndaj nesh. Por nëse ne vërtet kërkojmë dorën e Zotit, jo vetëm në bekimet toksore, bekimet personale, apo jo, jo vetëm, thash, se da të duen, pa tjetër, por nuk kërkojmë dorën e Zotit, fuqinë e ti, për qënë të shmi. Dhe njërë fjallët e fundit Jezusit janë fjallët më urgjente, dhe ne flasim për urgjensën e Covidin, e qa nuk themi, e qa nuk lutemi, dhe kështu është, pa ka fjallë më urgjente se sa mbyllja e Jezus Krishtit tokë, që thot, shkoni dhe bëni, dhe shqe, pëtajnë, të janë fjallët më urgjente ti. Që kur u lërgua, tha, ju do të merë një fuqi, kur frima e shenjt, do të vinë bi ju dhe për qartë, që të më bëni dëshmitarë. Në dhe shisa afrë është bekimi, që ne le të kemi arritje dhe t'japim maksimumin e potencialit të jetë, po t'jemi dëshmitarë të patën. Me arritje dhe tua, me bekimet e tua, apo jo, me gjithë mira që ndoshta po bekohesht, me gjithë ato gjëra që po kapur të jetë. Që t'ki që ka, t'jemi dëshmitarë të Perëndisë. Jo gjithmonë e bëjmë me fjalë, kemi thënë. Fakt, shembulli më i madhë që më vetët, është shembulli i si jetime tjerë, sa kujdesesh ti dhe unë për dhe ti lejë lafet, fjallë ka shumë, edhe ne kemi thënë shumë. Dhe si do mështë kështë fjallë Perëndisë, po fjallë Perëndisë duhet shkoj me përkuj desje, duhet shkoj me dashuri. Pra ndaj këtu, thuhet, dora e Zotit ishte me ta, e di pse ishte me ta, sepse ata kërkuan ndihmën e Perëndisë për ndarë në gjilin, jo për tjetuar për jetën e tyre vetën, sepse ata nuk ofendonin dhe sulmonin dhe zieshin për pjesën e tyre, ishin njerëz, dhe si njeshin kështerët, pak në shekullin e parë, së mbrapa në basa dhe u tërbuan pa. E zëmës edhe pjetëri ta këshin vetat herë pasere, mos harroni, por njëshin si njërës të pashën, si njërës të sielshën. Një nga rësujet pëse perandori nga historia nga prapë, e futi krishtrimin, ishte se pa një shembull dryshe. Dhe kishte nevoj për atë shembull, me gjithë qa fuqie, që kishte e kush një perandor romak, pagan totalisht, që asdo një dhe atinte për... Mivo, pardonisht. Pra, një perandori tiju dhe prap, pa një shemë ndryshe, po them. Pavarësisht pas taj probleme që vinë prap, sa do vinë nga njeri, po duhet them shembullit krishterëve, fuqia e tyre, shembullin e parë, kandidat për martirë, fakt të ranë martirë ta apostullë. Dhe thot, dora Zotit, vini e resa interesantë vargu, ishte me ta dhe një numër i madhë, besoj dhe u kthyet te Zoti. Jo vetëm arritëm për vete, dhe unë të them drejtën dhe personalisht, po e them i lutem Zotit mos jetë vetëm unë dhe familja ime, a doja dalim këta, dhe sigurisht Perëndia na ka thirrur rreth parë për familjen tonë. Duhet ta çojmë çik më lart atë vizionin, e kupton, dhe familja tjetrit. Çështisht. Dhe ai tjetri atje, dhe ata ke rrugë, ka nevojë. Dhe kjo sigurisht për gjithë ne apo jo, do vi duke i kërkuar Perëndisë që të punojnë zemrën tonë, që dora e tij të jetë me ne. Dhe prandaj them, edhe Jabeci patjetër që kërkonte dorën e Zotit,
për planet dhe vullnetin e ti, në këtë zjerim, cili do qoftë ky. Dhe e fundit e pesa, dhe të më ruan dhe nga e keqja që të mos vuaj. Kjo ishte mbyllja më e bukur, apo jo? Më ruan nga e keqja që të mos vuaj, sigurisht ai kishte dhëmbje, kjo jetë nuk kalohet kur pa dhëmbje, ne dim, jemi të shpitarë të vetë më katit, por, Biblia fletë për gëzimin e brendshëm. Thash dhe njerë, ti mund të arrish gjithçka në këtë jetë, kuptimin edhe të potencialit që ke, dhe ti mund t'japësh maksimumin që mund t'jepet me gjitha të shisa që ke, apo jo, me inteligencën që t'ka dhe në Zotis, është e lindur, për te asaj pastaj që rritemi dhe fitoj një ori, ti mund t'arish gjitha, në fund fare, mos jesh dhe i lumtur po e po, po edhe nëse je i lumtur, përfundosh në fërë. Dërsa, Jabeci donë dhe t'arin të majat, në planin dhe vullnetin e Zotit, për t'i dhënë lartë dhjetë, sigurisht, për që mbekim, për tjere të këtë zjerim të kufive. Te Mateu 6.13, nuk për lezoj për efekohet, por thot, qëfar? Dhe mos ke jo të bije në të dim. Unë nga shpëto, nga keqe. Dhe, faktikisht, aty thuhet në koment që a jemi në kaq vigjilent. Unë i parë, e, po e thëmë për vetë. A jemi në kaq vigjilent kur lutemi t'i themi Zotit, o Zot, ndimo mos bijen të ndim për të marrë diçka që s'në takon. Ndimo mos bjen të dim që mos gjoj fjallë në përëndis. Kur jam kishë o jo ndë njerë, po edhe kur e lezoj vetë, ndë njerë heqë dorë dhe se lezoj. Më ndimo mos të ndohem nga të reqa e botës, nga lakmija e mishit. Fillon me një lutje të zemës, po të sinqerë ta mani. Nuk fillon mu si gjoj këto. A, zot i gjoj. Shë pa mundë. Nëse ne nuk kërkojmë, se ja si thotë, se janë të lidur e këto, se unë i kam shkëputur pak sa, apo jo, duke u munduar ta studioj, por ato janë një bashkë, dora jo dhe tjetë me mua, të më ruaj nga e keqja. Dhe mos vuaj, pse të vuajmë, Zotin e ka thirrur, Mateu 5 është plot bekime, lumë, ka thirrur për një lumturi. Të vim të ke fundit, tani të këmbyllja, ku Jabeci me bekimet e dorës përëndis. Tam dy vargje, të thuet, e një Korintas dhe kapitulli 4, për ta mbyllur atje, thuet e njerë, mbyllja e vargut 4 dhe Perëndia i dha atë që kishte kërkuar. Te fjalët e urta më kujtohet gjithmonë ky vargu 13:19 që thotë dëshira e realizuar është e ëmbël për shpirtin. E ke dëgjuar ndonjëherë nëse e ke dëgjuar? Një dëshirë e realizuar është e ëmbël për shpirtin. Por kur është akoma më e ëmbël? Se ndonjëherë mbërtohen njerëz që arrin thamë këtë kod. Kur është në planin dhe vullnetin e Perëndisë. Ju lut Zotin drejt për drejt, dhe vargu thot Perëndia i dha atë që kishte kërkuar. Sikur kishte jeta jonë lutjes së tillë, dhe ne e dim ndonjëherë nuk ka e Perëndia se ne kërkojmë keqas ndonjëherë apo jo. Nuk dim çfarë kërkojmë thot Bibla, e keni te Jakobi, aty nuk po i lexoj vargjet për të studiuar, por mbyllja fare tani është tek një kronika apo aty ku jemi. Po e mbyllim me fillimin fare. Fillimi, çfarë thot i vargu 9? Çfarë thot? Jabeci, e nderonin, oma, së përshirin vargë, s'ka gjithë, Jabeci e nderonin më tepër se Perëndin. Tani, shpresoj, se kjo është gafa më madhe që mund të bëjmë nësot, që ta bëjmë që të nderojmë më shumë se Perëndin. Shpresoj. Kjo ishte fillimi, sepse me këtë bëri hyrje nëj, kush ishte Jabeci, tani aktualisht dhe pse ndodhe. Por, shpresoj normalisht më sjetë kjo, që unë nderojmë më shumë se Perëndin. Por po thot, s'po e thot Jabeci, apo jo, po e thot dikush tjetër. Po e thot fjalën e Perëndis, po e thot ai që ka shkruar librin e kronikave. Po e thot Jabeci, e nderoni, sepse Zoti thot, e keni edhe tek Mateu, aty nuk tha kot Krishti, dhe gjithçka fillon me përuljen. Nuk kemi ku luajmë fare. Po thot kush do të Hëmë, për rrule do të lërësohet, se si atë në qimë falje, por kush do të për rrule do të lërësohet. Qo se kërkojmë dorën e Zotit, sinqerisht, mund ta keni parë jetën tuaj ndonjëherë, jetën e të tjerëve, por Zoti nuk do na lejë të mbaruar. Zoti do na bekojë, le që të jemi sytë e Zotit lartësuar një herë. Edhe sikur na mohoi gjithë bota, thash apostujt shkuan, u kryzuan, u vran, sytë botës ata ishin mbaruar, por në sytë vëllezërve, në sytë besimtarëve, sytë një personin botë atij që po kërkon Krishtin. S'po themi tani, se ndonjëherë mendojnë ata që s'po kërkojnë Krishtin. Ata sillu si duash ti, ata mund të truajnë çan zero nga ty. Po them në sytë atyre që janë duke kërkuar Perëndin. Ti do jesh nderuar.
Edhe mund qenë emrin e Krishtit, edhe bota për këtë vuajnë. Fakt edhe ne ndoshta vuajnë për këtë lloj lutje. Është një lutje mrekullueshme dhe lutem sinqerisht për zemrën time, për zemrën e secilit që të qëndrojmë Zotin dhe kërkojmë planin dhe vullnetin e Tij. Të kapim majën e potencialit, por me perëndim. Dhe ta përdorim për nderin dhe lavdin e Tij dhe bekim për tjerët. Lutemi, Zot falenderoj Perëndi për këto dy vargje kaq të vëgjëra Zot. Këto dy vargje që normalisht po mos na ndihmon të dikush të studionin, edhe mund t'ja na shkalonin më Zot. Siç e kemi bërë ndonjëherë disa për nesh ndoshta. Falenderoj Perëndi për këtë shembull kaq mrekullueshëm, një njeriu i cili që te kemri e nisi se lindi me dhëmbje. Nuk e dim, por dim një gjë që ai donte t'ja dilte këtë jetë Zot, donte ta rrinte sukses, por si pas planit dhe si pas vullnetit të ndo përëndi. Të lutëm o Zot në ndimo që dhe ne të kemi të njëtën përullje, të lutëm o Zot në ndimo që të kërpojmë fuqin të ndo, Zot, dorën të ndo, me kohë të kishë o Zot, cilët jemi ne, antarët e kësa kishë o përëndi. Prek gjdo zemër të të kuptoj se gjithë shka fillon me ty dhe fillon me përulljen të ndo përëndi. Nëse doja dalim, kemi bekim për njëri tjetërin, nëse doja dalim, kemi më shumë dashuri, nëse doja dalim që të fitojmë botën e humbur, duhet pa tjetër më shumë për ullja, Zotë, para te. Falenderoj Perëndi për këtë shembu, përdoro, Zotë, njëtë tona, kemi një jetë ku e shfaqim potencialin tonë të plotë në ty, Zotë, ti zirojmë ato kufi deri ku ti, me ndonë se ne mund të shkojmë, dhe ti përdojmë për nderin dhe për lavdin tonë. Dhe ko shdo zemër këtu, Zotë, andimo t'jemi dhe dëshmi, dora jo dhe t'jetë me ne dhe të këpota, humë për o Perëndi, në emër të Krishtit, lutemi. Amen. Mirë. Shumë falënderit për dëgjimin, për të mos u vonuar shumë nëse kemi ndonjë kërkesë për të gjithë, pastaj ndajemi direkt në grupe. Nëse është dikush që do të lëvizë, normalisht mund të lëvizni. Por nëse kemi ndonjë kërkesë pak më përbashkët, le t'i ndajmë. Kujtoj për gjyshin Shegadet, i cili prapë është paqef me moshkrit, kishe bërë një kontroll, ka njëftohet vjetër, ishte dhe para 2 javësh. Mori dhe një këshu që që e të spray për topër të mafrujnë. Dhe ka shkuar dhe ka nështruar për senatoriumit, që që të lutemi që të marrë vete, mori telefon, gjyshe ga detje. Tjetër? Përmandin? Djarën e Elenës për drejtje? Po. Tjetër? Po? Denisi. Për? Për rëthimi që të dhërë. Tjetër? Mirë. Lutëm edhe për dorën e Zotit që tjetë me ne, edhe të dojmë diçka që vërtet tjetë ndërën dhe lavdin e Perëndis, edhe në fuqin e ti. Mirë ndahemi po ashtu në grupe, gra dhe vajzat tu, dhe një gjësa rova, të mundohemi në muajnë nëntorë të ndahemi në dy grupe, pak më për nëntorin, gra dhe vajzat më të rinë këtu, mund të diskutoni këtë përgatitur me linda diçka, ku të të ndahemi dhe unë me burat dhe djemë, sigurisht jetë dhe një kohë diskutimi, apo jo për ndarë mënyrën si e përdore Perëndia, atë fjallë është mirë kur edhe kur mësojmë, por edhe kur e flasim, kemi thënë në thotë Biblia të vërtetën, që që mund tjetë një kohë pak më ngrohtë, mirë për pak në për muaj nëntor, pastaj mund të alternojmë për sëri. Po të mërkurë. Mirë, e kemi thënë edhe me kohë, por është mirë ta bëjmë. Që Zotë ju bekohë, dërsa ne burat dhe të djemë dalim,